Lirin e Zotit tonë Jezus Krisht, do të lexojmë nga Dhjata e Vjetër, nga libri i profetit Isaia, kapitulli i parë dhe paragrafi 2. Libri i profetit Isaia, kapitulli i parë dhe paragrafi 2. Dëgjoni o qiej dhe dëgjo o tokë, sepse Zoti ka folur. Kam edukuar fëmijë dhe i rrita. Ata u rebeluan kundër mejet. Kau e njeh të Zotin e tij dhe gomari grashdin e zotërisë së tij. Por Izraeli nuk ka dije dhe populli im nuk ka mend. Mirë këmbë mëkatar, popull i ngarkuar me paudhësi, ratë keqbërësish bi që veprojnë në mënyrë të çroditur, kanë braktisur Zotin, kanë përçmuar të shenjtën e Izraelit, kanë devijuar dhe janë kthyer prapa. Se doni që të goditeni edhe me, do të ngrinit krye edhe më tepër. Gjithë koka është semur, gjithë zemra lëngon. Nga ta bani këmbës deri te koka nuk ka asgjë të shëndosh, vetëm plag, vurrata dhe plag të hapura, që nuk janë as pastruar, as lidhur, as qetësuar me vaj. Vendi juaj është shkretuar, qytetet tuaja janë djegur nga zjarri. Tokën tuaj e përpin të huajt, para syve tuaj, është si një shkretim, sikur ta kishin shkatërruar të huajt. Kështu bia e Sionit ka mbetur si një karakol që në një vend, si një kasole në një ar me shalqi, si një qytet i ngujuar. Në qoftë se Zoti i ushtrive nuk do të na kishte lënë një mbetje të vogël, do të ishim si Sodoma, do të ngjisnim Gomorës. Dëgjoni fjalën e Zotit, o krerër të Sodomës, vëreni veshin ligjit të Perëndis ton, o popull i Gomorës. Çmë duhet shumica e flijimeve tuaja, thot Zoti, jam ngopur nga holokaustet e deshvet dhe nga dhjami i kafshëve të majmëve. Gjakun e demavet, të qengjave dhe të cijepëve nuk e pëlqej. Kur vinit paraqiteni përpara mejet, kush ua ka kërkuar këtë që të shkelni o borret e mia? Mos sillni me blatime të kota, temjani është në veri për mua. Nuk mund t'i duroj henat e reja dhe të shtunat, thirrjen e asambleve dhe paudhësinë bashkë me mbledhjet e shejta. Unë i urrej henat e reja tuajat dhe festat tuaja solemne, janë një barë për mua, jam lodhur duke i duruar. Kur i shtrini duar tuaja, unë i fshes sytë e mi nga ju, edhe kur i shumoni luetjet tuaja, unë nuk dëgjoj, duar tuaja janë të ergjak. Lahuni, pastrohuni, largoni nga prania ime ligësinë e veprimeve tuaja, mos bëni më keq. Mësoni të bëni të mirën, kërkoni drejtësinë, ndihmoni të shtypurin, sigurojini drejtësi jetimit, mbroni çështjen e gruas së ve. Ejani pra dhe të diskutojmë bashk, thot Zoti. Edhe sikur mëkatet tuaja të ishin të kuqe flak, do të bëhen të bardha si bora, edhe sikur të ishin të kuqe të purpurt, do të bëhen si peshk. Në rast të jeni të gatshëm të bindeni, do të hani gjërat më të mira të vendit, por në rast se refuzoni dhe rebeloheni, do t'ju përpi shpata, sepse goja e Zotit ka folur. Si bëhet që qyteti besnik është shndruar në një prostitut? Ishte plot ndershmëri, drejtësia qëndronte në te, por tani aty panojnë vrasesit. Argjendi juaj është bërë zgjyrë, vera jote është holluar në ujë, princat e tu janë rebel dhe shok me hajdudet. Të gjithëvet u pëlqejnë dhuratat dhe turren pas shpërblimeve. Nuk i sigurojnë drejtësi jetimit dhe çështja gruas së ve nuk arrin para tyre. Prandaj Perëndia, Zoti i ushtrive i fuqishëm i Izraelit thot: po, do të hakmerrem me kundërshtaret e mi, do të marr hak me armiqtë e mi. Do ta vë përsëri dorën time mbi ty, do të pastroj nga zgjyra e tua si me soden dhe do të heq tërë plumbin tënd. Do të rivendos gjyqtarët e tu siç ishin në krye dhe këshilltarët e tu siç ishin në fillim,
Mbas kësaj do të quhesh qyteti i drejtësisë, qyteti besnik. Sioni do të çlirohet me anë të së drejtës dhe ata që do të pendohen me anë të drejtësisë. Por rebelët dhe mëkatarët do të shkatërrohen së bashku dhe ata që braktisin Zotin do të shfarosen. Atëherë do t'ju vi turp për lisat që keni dashur dhe do të skuqeni për kopshtet që keni zgjedhur, sepse do të jeni si një lis me gjethet e fishkura dhe si një kopësht pa ujë. Njeriu i fortë do të jetë si kallamishtet dhe veprat e tij si një shkëndij. Do të digjen të dy bashk dhe askush nuk do t'i shuaj. Amen. Është e tmerrshme pra të flas Perëndia ndaj popullit të tij, qoftë si persona, qoftë si familja, apo qoftë si kish, të flas me një mënyrë të tillë, pra me kaq egërsi. Sepse Perëndia shfaqet tek njerëzit me krishtërimin e tij, domethënë me mëshirë, me dashuri, me mirësinë e tij, por fatkeqësisht nga ana tjetër shfaqet tek njerëzit edhe me egërsinë e tij. Dhe kur të shfaqet Perëndia me egërsinë e tij tek populli i tij, atëherë gjërat janë shumë të vështira. Është e tmerrshme kur thot Perëndia se ti do të lartësosh duart e tua ndaj meje dhe unë do t'i largoj sytë e mi nga ti që të mos shoh. Ti do të bërtasesh, do të ngrish zërin drejt mejet dhe unë nuk do të dëgjoj. Dhe mundësisht i thot një populli ku që dhe flijime në dhjatën e vjetër bente, dhe dhurata dhe oferta ofron, dhe adhurime ndaj Perëndis ofron, dhe festat e përcaktuara nga vetë Perëndia për të lavdëruar nuk i harron. Dhe duke u lutur gjithmonë, vazhdon të lutet. Por Perëndia, siç është nga një herë dhe pak herë i zëmëruar ndaj popullit të tij, tani sikur se lexuam, është i zëmëruar ndaj popullit të tij. Populli i Perëndis nuk kupton asgjë, sepse tani ka arritur në një fazë që ndërgjegja e tij të mos e kontrollojme. Flijon, ofron, adhuron, lavdëron Perëndin, nuk mungon nga ato që themi detyrat e fetare apo anën frymërore që mundohet të bëj. Por ja që e vërteta është se flijimet që ofron nuk shoqërohen njëkohësisht në bindjen e tij në fjalën e Perëndis. Dhuratat dhe ofertat e tij nuk bëhen me shëtërim të duhur dhe me duar të pastërta. Adhurimi ku qëndron duke adhuruar Perëndin përpara të shetit Perëndi, bëhet me mëkat dhe me mos ndershmëri. Dhe lutjet ndaj Perëndis që ofron bëhen nga një zemër e prishur me një trajt perëndishmërijet, por duke mohuar Perëndin e vërtet. Pra ka arritur të bëhet një popull mos bindës, por ndërgjegja e tij nuk e kontrollon për asgjë dhe llogarit se Perëndia është ai që përfundimisht do të gjykojë njeriu. Një popull që thot se jam një popull shumë i mirë, jam një njeri i mirë, kur si kam bërë keq as kërkujt. Dhe mund të thojë edhe të vërtetën për këtë. Marrëdhënia e tij me njerëzit mbase është edhe e mirë. Marrëdhënia e tij me ambientin në të cilin ndodhet mund të mos jetë edhe i papranueshëm, pavarësisht se Perëndia shikon jo vetëm të keqen që bën, por shikon të mirën që nuk e bën. Sepse kur e din
se çfarë duhet të bësh dhe nuk e bën, kjo gjë në sytë e Perëndis quhet mëkat. Pra çfarë shikon Perëndia? Shikon se nuk interesohet për gruan e vet dhe për të varfërin, ose për jetimin, kur nuk është një popull që kërkon paqen, mëshira dhe dashuria nuk është karakteristika kryesore në jetën e tij, shembulli i adhurimit, i lavdërimit, i ofertës dhe i lutjes ekziston në të, por në sytë e Perëndis e gjitha kjo është një neveri dhe një padrejtësi, sepse kjo nuk shoqërohet nga ato që don Perëndia të bëhen. Pra janë bi dhe bija, të cilët i ushqej dhe i rriti ati Perëndi, por ato largohen me paudhësitë e tyre, me mosinteresimin e duhur, me mungesën e dashurisë apo me mungesën e dhëmshurisë. Janë njerëz ku nuk e njohin Perëndin se është Zot i plot fuqishëm, nuk e kanë frikën Perëndis, por me vaktësi dhe me mos interesim, sikur fariseu, me një ide të madhe për veten e tij, sepse është populli i Perëndis, sepse me të vërtet i vizitoi Perëndia, sikur se dëshmon apostulli Paul, duke thënë birrin, lavdin, beslidhjen, ligjin, adhurimin dhe premtimet, të gjitha ja ka besuar Perëndia këtij populli, por ky popull u duk dhe bëre që të mos i vlerësoj këto. Por kujdesi i tyre është për gjërat toksore, për gjërat shtazore dhe për gjërat djallëzore. Shqetësimi i tyre, lufta e tyre është për të përditshmën e tyre në këtë botë dhe jo për të përditshmën e tyre në praninë e Perëndis. Bëjnë ato që u thot Perëndia për sa u përket ofertave që ofrojnë, por nuk ekziston brenda tyre frika e Perëndis, dashuria apo zemra e pastër siç e don Perëndia, apo jo edhe me zemër të vërtetë. Për këtë arsye profetizon Perëndia për këto njerëz gjëra jo të mira. Dhe vëllezër dhe motra të dashur, ajo që ka rëndësi është që të kemi kujdes, të japim shumë kujdes fjalës profetike, e cila mund të prek jetën tonë personale, jetën tonë familjare, jetën tonë në kish, në qoftë se jeta jonë e prek fjalën profetike. Jo në praninë e Perëndis dhe në mirësinë e Perëndis, por larg bindjes, larg shejtërimit, larg pastërtisë, me mëkat, me paudhësi dhe shumë herë në trajt perëndishmëriet, por pa i besuar forcës së respektit që akoma dhe Jezusin Nazareas ati Perëndi e dëgjonte për shkak të respektit të tij. Perëndia nuk don që t'i afrohemi në mënyrë tipike, por Perëndia don që t'i afrohemi ta adhurojmë në frymë dhe në të vërtetë sikur se ai dëshiron. Tjetër t'i afrohem Perëndis në mënyrë tipike dhe tjetër ta adhuroj dhe ta falenderoj me gjithë zemrën time, me gjithë mendjen time, me gjithë forcën time. Fjala profetike pra në paragrafin e 7 thotë se vendi juaj do të jetë i shkretuar, qytetet tuaja do të digjen, tokën tuaj të tjerët do ta përpinë, të huajt, shkretir do të jetë dhe akoma edhe qendrën e adhurimit tuaj, Sioni pra do të braktiset në një kasole, ajo Sioni i lavdishëm, pra tempulli i Perëndis
do të braktiset si një kalibe në mes të vreshtit ku as kërkush nuk e viziton me. As Perëndi dhe as njeri nuk shkon të vizitoj atë kaliv, pra që është pas mbledhjes së frytit në vresht. As Perëndia dhe as njeriu nuk do të shkoj pra nuk do të shkoj as tek ti, as tek familja jote, në qoftë se sot nuk i japim një interes të veçantë me frikë të Perëndis, fjalës së Perëndis. Vetmia e plot, larg Perëndis dhe larg njeriut. Ky është fjala profetike për njeriun ku e përsëris dhe njëherë tjetër, i cili ofron flijime për pa ju bindur fjalës së Perëndis. Ofron me duar jo të pastra dhe me një zemër jo të pastër. Akoma adhuron Perëndin, por me mëkat dhe me pa. Dhe përfundimisht lutet me një zemër të prishur dhe me një frym burravet. Nuk do të shoh thot Perëndi. Nuk do të jap kujdes asaj që më kërkon, nuk do të mbroj e nuk do të dëgjoj. Ja mendoni pra vëllezër dhe motra, sa serioz të mendosh duke patur një ide shumë të madhe për veten tënde, për sa u përket gjërave të fëmërore, se nga që bën të gjitha detyrimet e tua përpara Perëndis, Perëndia është i detyruar të pranoj me gjitha mëkatet e tua, gjitha paullsinë tënde dhe të mos llogarisësh se Perëndia të shikon si një neveri. Këtë nuk e ka kuptuar populli, as se ku gjendet, as se ku ka për të gjendet. Vetëm fjala profetike vjen për t'ja shfaqur gjendjen në të cilën ndodhet. Edhe gjendjen në të cilën është, edhe të ardhmen e tij, por edhe udhën e shpëtimit të tij. Nëse nuk don që të ndodhin këto gjëra që thot Perëndia, dhe nëse don që të ndodhin të tjerat, të cilat i ofron krishterimi i Perëndis dhe jo zemërimi i Perëndis, atëherë ekziston fjala e Perëndis që thot: lahuni, pastrohuni dhe largojeni ligësinë e veprave tuaja përpara mejet. Mos e shfaqso veten tënde. Mos të jesh i kënaqur me veten tënde kurrë, sepse fjala profetike e Perëndis na siguron duke na thënë se ne shumë jemi fajtor. Mos mendo se shkon mirë, nuk shkon. Nëse do të shkosh mirë, laju, pastrohu dhe hiqe ligësinë e veprave tuaja përpara syve të Zotit. Pendohu dhe rrefeu tek Zoti. Afrohu tek Perëndia i përulur dhe si fajtor, kur gjithmonë. Kjo është siguria jonë. Me Perëndis nuk i afrohemi nga lart. Ja shikom pak sa i rëndësishëm dhe sa i mirë që jam, tha fariseu, nuk jam sikur ai targambledhësi aty, dhe shkoj në tempull dhe në ofertat jam i përkryer, jap të dhjetat, kudo jam i përsosur. Nuk gjente asgjë të keqe në jetën e tij. Pra, e kishte veten e tij shumë lart në mendjomadhsinë e tij. Mendonte pra lart, se ishte shumë. Ndërsa targambledhësi i shkreti, mëkatar si ishte, ku e njifte mëkatin e tij, sepse fariseu mëkatar, por nuk e njifte mëkatin e tij. Dhe kjo është e gjitha. Edhe në qoftë se nuk ke njohurinë e mëkatit tënd, kur të mos thuash se nuk ke mëkat.
Mos thuaj kur se je I pa mëkat. Kur mos u mundo të shfaqsosh veten tënde. Kur mos shiko në veten tënde se je I madh dhe ke gjëra të mëdha për veten tënde. Por shikoje veten tënde si të pa vlerë. Të pa vlerë jemi vëllezër dhe motra, të vegjël, të pa forcë. Dhe në qoftë se akoma, thot Krishti, e bëni gjithë vullnetin e Perëndis, sikur se këtu, të mos harroni kur që të shtoni, duke thënë se shërptor të pa vlerë jemi. Jemi shërptor të Zotit, shërptor të Perëndis, ku du të thot se kemi Zot. Në qoftë se me të vërtet jemi shërptor të Perëndis, lahuni, pastrohuni, hiqni të keqen ligësin pra nga veprat e tuaja, bëni të mirën, kërkoni drejtësinë e Perëndis, bëni dhe mos shikoni dhe shfaqsojeni jetimin dhe mbroni gratë e veja. Mos të jeni që duke parë nga lartë, sikur jeni diçka, por më mirë afrohuni tek Perëndia, duke e adhuruar atë, duke u përullur përpara Tij, duke e adhuruar atë dhe kërkoni Perëndis që të bëheni shërptor të Tij të vërtet. Me diturin se çfarëdo që e bëni, jeni të detyruar të bëni, ja keni borxh domethënë, kurse Perëndia nuk na ka borxh asgjë. Çfarëdo që e bën Perëndia ndaj nesh, e bën sipas hirit, sipas mëshirës që ka ndaj nesh dhe sipas shetërimit. Në qoftë se sjellja jon është e tillë, ku don Perëndia dhe sot duam dhe ne o Zot. Sjellja jon të jetë e përullur, adhurues të vërtet dhe duke u afruar tek emri I Zotit, atëherë thërret Perëndia dhe thot, tani ejani të llogaritemi së bashku. Ejani tani që u porullet, tani që u penduat, tani që bëhet me të vërtet fryte të denjta të pendesës, ejani tani që të diskutojmë. Ejani t'ju dëgjoj dhe të më dëgjoni. Ejani të më flisni dhe të ju flas. Ejani tani, në qoftë se përpara nuk pendohemi dhe nuk bëjmë veprat e denjta të pendesës, atëherë ndaj jush I kam veshët e mbyllura dhe sytë e mbyllura ndaj jush. Vëllezër dhe motra, është të mërshme, t'i afrohemi Perëndis kur I ka sytë e mbyllur dhe veshët e mbyllura të mos të shoh. Është të mërshme të kesh përpara tejet një Perëndi ku bën kështu dhe kështu dhe kështu. Të mbyllë sytë dhe të mbyllë dhe veshët e tij, ku nuk të shikon dhe nuk të dëgjon. Uroj të mos e përjetosh kur një gjë të tillë. Por mund ta përjetojmë një gjë të tillë dhe të mos e kemi kuptuar. Prandaj Zoti të na ruaj. Për këtë arsye, siguria jon është në këtë që themi, lahuni, pastrohuni, hiqni dorë nga udhët e mbrapshta, pendohuni dhe rrefeheni tek Zoti. Hapni zemrën tuaj, pyeteni dhe rrefejani mëkatet e tuaja duke ju afruar Perëndis, sepse Perëndia është I shenjtë, kurse ne të gjithë jemi mëkatar. Pra, me njohuri të vërtetës së fjalës së Perëndis, atëherë, vetëm atëherë mund t'i afrohesh Perëndis që të shikoj dhe të dëgjoj. Që t'i flasësh dhe të dëgjoj dhe të flas dhe të ketë vënë vesh të stërvitur brenda tejet që të mundesh ta dëgjosh. Dhe mundësisht një Perëndi nëpërmjet Jezu Krishtit të jetë mik me ty. Në qoftë se mëkatet e tuaja janë të kuqe flak, unë thot Zoti do t'i bëj të bardha si bora. Derisa do të vish kështu nga kjo rrugë, nga rruga e përulljes, nga rruga e pendeses, nga
rruga e rrëfimit, të shqetësimit tënd. Sa do që të jenë mëkatet e tuaja, do të falen, sepse Perëndia don që të falen mëkatet e tuaja, don Perëndia të bekoj. Kjo është betejë e tij, është që të na sjell në njohurinë të vërtetës dhe t'i afrohemi në frymë dhe në të vërtetë. Dhe tani që u falen mëkatet e tuaja sepse u penduat dhe u kthyet, tani, në qoftë se doni që të bindeni, do të bekoheni në të gjitha, por me një kusht. Dua pranin e Perëndis dhe vërtetimi se më të vërtet dua është bindja ime në fjalën e Perëndis dhe në zërin e frymës të shenjtë. Si vërtetohet se me të vërtet e dua Krishtin? Si vërtetohet kjo se me të vërtet e dua Krishtin? Si vërtetohet se me të vërtet kërkoj së pari mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e tij me një vepër, bindjen tonë në fjalën e Perëndisë dhe në zërin e frymës të shenjtë. Ku është rezultat i kërkimit tonë duke kërkuar fjalën e Perëndisë dhe zërin e frymës të shenjtë, ku është rezultat i afrimitetit ton të vërtet tek Perëndia, me ndershmëri dhe me respekt përpara tij, me përulje dhe në të vërtet në frymën e shenjtë. Nëse doni dhe jeni gati me të vërtet t'i bindeni fjalës të Perëndisë dhe zërit të frymës të shenjtë, tani ku erdhet dhe erdhet të diskutojmë së bashku, atëherë bekimi do të jetë që bekimi Perëndis të jetë i plot në jetën tënde, është e pamundshme vetëm në qoftë se ecën në udhën që Krishti na mëson sot. Pendesës, kthimit, ndryshimit të përsosur në jetën tonë, vullnetit tani e tuti tani me që të jemë praninë e Perëndisë dhe vendimit që t'i bindem fjalës së Perëndisë, të cilën e kërkoj. Zërin e frymës të shenjtë që e kërkoj, sepse dua të mësoj dhe të di se çfarë bën Perëndia për mua, jo t'i them unë Perëndisë çfarë dua unë nga ai. Pra, një lutje krejt ndryshe. Nuk do të shkoj të kapi Perëndi dhe t'i them dua Zot këtë, dua tjetrën, por dua të shkoj tek Perëndia dhe t'i them, o Perëndia im, çfarë don që të bëj? Kështu i kënaqur Perëndia me një lutje të tillë, ka për të dhënë, do të jap gjithçka. Ai që nuk e kurseu birin e tij të vetëm lindur, nuk do të kursej që të jap gjithçka. Sot, vëllezër dhe motra, të jetë një ditë vazhdimi për ne, një ditë e re për jetën tonë. Në qoftë se nuk doni, sepse ekziston edhe një mundësi e tillë, të mos duam. Nëse nuk doni, pra dhe nuk do të bindeni, do të largoheni pra kështu, dhe ndërsa u penduat dhe u pastruan mëkatet e tuaja, dhe përsëri u shfaqsuat përpara Perëndisë, përsëri do të konsumoheni. Zoti të na ruaj. Na tregon se si t'i afrohemi, si ta takojmë, si të gjej hir dhe mëshirë, por edhe se si të shijoj bekimin e Perëndisë. Pendohem, kthehem, por nuk mbaron me kaq. Dua përparoj tani me bindje në fjalën e Perëndisë dhe në zërin e frymës të shenjtë, sepse për ndryshe edhe pendesa ime është e pavlerë, edhe rrëfimi im është i pavlerë dhe falja mëkateve është e pavlerë. Në qoftë se nuk ndiqni nga një vullnet personal të gjithë secilit nga ne, me vendim, duke marrë vendimin e vdekjes,
që të themi, do të bëj çfarë të më thuash, çfarë të më mësosh dhe kudo që të më qosh. Dhe atëherë, ndryshimi i Perëndis do të jetë i mrekullueshëm, sjellja e Krishtit ndaj nesh i mrekullueshëm. Do të quhesh ti dhe familja jote një qytet besnik. Do të quhesh një qytet i drejtësisë së Perëndis. Mbretëria e Perëndis do të jetë e dhënë tek ti, drejtësia e Perëndis do të jetë dhuruar dhe çdo bekim frymëror nga qielli do të jetë e dhënë tek ti, por dhe pa kufi mundësisht. Jo sepse je i denjtë, jo sepse kështu pa pritur u bëre i mirë, por sepse u ju binde fjalës profetike të Perëndis, me frikë të Perëndis dhe me dashurinë në Krishtin. Të gjitha ndryshojnë. Pra gjëra të reja, vazhd një fillim i ri, një jetë e re. Gjendje të pa parashikueshme që mund të bëjë Perëndia për bekim ku as nuk mund t'i fantazonim dot. Por është kaq e thjeshtë pra, është kaq e kollajt dhe është edhe kaq e vështirë. E lehtë është në qoftë se kërkojmë krishtërimin e Perëndis, dhe e vështirë është nëse ecim në zemrimin e Perëndis. Zotër dhe motra nuk shmang as nga krishtërimi i Perëndis, as nga zemërimi i tij. Krishtërimi i Perëndis dhe nuk duhet të harrojmë se krishtërimi i Perëndis na sjell në pendes. Por se mirësia e Perëndis më sjell në pendes, nuk më siguron asgjë në qoftë se vazhdimi nuk është bindje. Nëse vazhdimi nuk është që të ecim plotësisht dhe në të gjitha, të ecim në vullnetin e Perëndis, të mirë dhe të përputhshëm.